Analisti amerikan Kurt Baswener ka folur për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe ndikimin e mundshëm që ato mund të kenë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ai është shprehur se është mersisht i friksuar nëse Donald Trump do të zgjidhet president, me që si pas ti u pa mjaftu se qëfar ndodhi në mandatin e ti të parë. Baswenër tha se administrate e Trump ishte e hapur nda i des për ndarjen e Kosovës, edhe shtoj se donin qëfar dolloj marueshje që mund të llogaritej si një fitore e Trump në politikën e jashtme. Mendoj se kjo ishte një agjendë e fshehur teksa presidenti serb Aleksandar Vučić dhe emisari amerikan Richard Grenell u përpoqën të negocionin diçka. Ata donin me patjetër çfarë do lloj marrëveshje që do të jepte në dukje një fitore Trumpit në politikën e jashtme, ka thënë Baswener. Ai gjithashtu potencoi se Donald Trump është një politikan ballkanas, me që funksionon me të njëjtin sistem dhe sipas Bas Wenner, reaksionarët po e presin me padurim ardhjën e Donald Trump në shtëpin e bardhë, me që mendojnë se do të bëjnë që farë të duan. Më pas asaj që njët si marveshje e Washingtonit, kemi par marveshje e biznesit të dhëndrit të Trump, Kushner dhe Ivanka Trump në Vlorë dhe në Beograd të drejtuar nga Richard Grenell. Unë e quaj Trumpin presidentin ton të par Balkanas, pasi a i ka saktësisht të njëtin sistem operimi, pa ku fi ndarës midis familjes dhe qështë çështjeve publike apo ushtrimi të funksionit zyrtar. Mendoj se të gjithë reaksionarët nga rajoni po presin që Trump të rikthehet, deklaroi Baswener sipas të cilit kur bëhet fjalë për zëvendës presidenten aktuale dhe kandidaten për të zënë vendin e Joe Biden, Kamala Harris, është ndryshe, me që ajo s'ka njohuri për Ballkanin. Megjithatë, sipas analistit i njohur Philip Gordon, si këshilltar sa i saj i sigurisë, është i familiarizuar me Ballkanin perëndimor, me që ka qenë dhe ndihmës sekretar gjatë kohës së Obamas